faleminderit shumë. Unë e falenderoj zotrin Sherifi për iniciativën dhe deputetet e Kuvendit Republikës Kosovës. Lejani të përshëndes edhe Ministrin e Arsimit i cili është duke bërë një punë shumë të mirë. Për korreksin e drejtimit kësaj seance të jashtëzakonshme, desha të bëj vetëm një informacion në cilin gjatë kohës funit do të thotë kemi pasur si kryetari i kuvendit pas disa kërkesave qoftë nga disa shkolla në takime qoftë edhe nga prindër besa. Kam inicuar disa takime cilat kanë qenë do them dy palqe, dy hera me Ministrinë e Arsimit po ashtu edhe me Sindikatën e Bashkuar të Arsimit. Ka një klim shumë pozitive për të i kaluar kjo situatë. Do të thotë për atë arsye unë do dal duke mos e mohuar atë pjesën që iniciusi e përmendi, unë do të kisha pas dëshirë që në basë kësaj seance, Kuvendi i Republikës Kosovës të autorizoj komisionin ton parlamentar për arsimi cili është, edhe besoj si për çështje takimit një orsh, kjo çështje përfundon për vetë faktin se qoftë Ministri Arsimit të shumë i hapër në opsionin e të kalimit kësaj situate, për arsye se i kam mbetur si situatë në dorë, është nevoja që të kompenzohen ato orë, po që Sindikata e Bashkuar të Arsimit në aspektin ligjor si e konsideron drejtën e vet në çështjen e grevës, ka një gatishmëri e cila të bartet në pjesën jo këtë të jemi më tema konkret në çështjen cilat janë bisedu, po Komisioni për Arsim që se ju autorizoni atëherë do të arrinte shumë shpejt këtë marveshje, që orët e humbëra të mësimit të kompenzohen në pjesën e fundit vitit shkollor. Është edhe ministria është e hapër në këtë propozim, ja ku është edhe ministri, po edhe Sindikata e Bashkuar të Arsimit, me ndohet mas shumë të i për nëzënësit. Kjo është ajo cila desha të dhem, tani seanca është e jashtëzakonshme, merë rrjedhën e vetë, si do që tjetë, nuk është mirë me e dramatizu situatën e cila mund zgjidhet, besoj shumë se Komisioni Arsimit, me shku me komisionin me i taku për një kohë shumë shkurt, për një orë arrin një marrëveshje edhe i largojmë nga ankthi cilët janë shumë prindër për pushimet cilat janë pranverore shumë shpejt. Kjo ishte vetëm sa për një optimin e kolegëve deputet. Faleminderit shumë.